Spal casă, banc, filiali, gostival, na apsilate, restaurante, de grant. Organizoi coctei afarist, me qelasti dhe anisem, aksionit promovu e shtesaj. Në koktej në të cilën merr një pjesë një numër i madh i afaristëve, klientëve dhe bashkëpunëtorëve të Spal Kase Bank, u promovua oferta të cilën banka e sjell për klientët e saj Gostivaras. Gjatë fjalës së tij përshëndetse, Florin Idrizi, drejtori i filialit të Spal Kase Bank Gostivar, veç qëllash ka folur edhe për aksionin promovues të bankës dhe rëndësinë që ka aksioni në drejtim të përkrahjes dhe veçanërisht të zhvillimit të ndërmarrjeve. Idrizi ka bërë me dije se në kuadrë të aksionit promovues të Spal Kase Bank do të përfitojnë të gjithë, si klientët, persona fizik, ashtu edhe ata juridik. Personat fizik do të kenë mundësi të shfrytëzojnë kredi konsumuese me normë interesi të zvogëluar për 0.50% nga norma e rregullt e interesit dhe kartela kreditore me tekalim të lejuar për llogari transaksioni me normë interesi për 6%. Dërsa klientët personat juridik të cilët do të hapin llogari transaksioni në periudhën promovuese në filialin Gostivar do t'i fitoj kushtet e privilegjuara si mbajtjen e llogarisë së transaksionit të personit juridik në 6 muajt e parë prej hapjes së llogarisë pa kompenzim mujor, bankari elektronike falas në 6 muajt e parë, kartel debitori Visa Business falas dhe aprovim të kredive pa provizion. Sparkase Banka Gostivar, ekspozitura Gostivar, gjatë këtij muaji, muajt marrë, zë me thonë, do të ketë promocion ku për gjithë klientët e ri, që do të kenë qoftë persona fizik, qoftë persona juridik, do të kemi promocion ku çdo produkt do të jetë më i ulët për 0.5% me normën e interesit. E njëjta vlen edhe për personat juridik, do të thonë të gjithë ato persona juridik që gjatë këtij muaji do të hapin në llogari në Sparkase Banka, do të kenë 12 muaj, do të thonë gratis udhëheqjen e llogarisë rjedhëse, si dhe normale dhe shërbime tjera të cilat do t'jen me efekte promovuese. Kryetari Këshillit Drejtues të Spal Kase Bank, Gligor Bishef, deklaroi se Spal Kase Bank beson në zhvillim me veprimtarisë si për marsët e gostivalit dhe më gjërë, dhe se këtë vit edhe më fuqishëm do t'i përkra aktivitetet e tyre, palon anë në shase dhe përkrajen për individet. Për mbështetje të popullsisë, banka ofron një paletë të gjithë produktesh dhe shërbimesh, të përgatitura sipas nevojës së klientit dhe kërkesës së tregut. Futja në treg e produkteve të reja, si dhe puna e vazhdueshme e cilësisë atyre ekzistueseve, janë angazhimin kryesor, tha Bishef. Sparkase Banka pripagena sistemo Shtermarke që Sparkase Banka od grad, si erste grupacijata, koja shte prisutna voj 11 zemje, i vo ramkite na taa grupacija работиме со инвестициона банкарство, работиме проектно финансирање, работиме финансирање за обратни средства на компанији, сите производи за население, исто така имаме лизинг компанија која што ги нуди сите услуги за лизинг и на тој начин представуваме повеќе финансиска групација отколку банка. Располагаме со 3000 експерти во рамките на групацијата од разни области, кои што може да ги осознаат сите потреби на проектите на компаниите, од електрични централи до фабрики за прехрана, сточарство, земјоделие, хемиска индустрија. И од тој аспект сме диверсифицирани. Нашите производи, особено картичките, дебитните картички, може да се користат на 14.000 банкомати во 10 земји во светот, а исто така, имајќи ги овие картички, овие населението кое што има родители или пријатели кои што работат во странство и сака да им трансферираат средства, може директно да ги префрваат на овие картички со многу повластени провизии. Во рамките на Штермарки, Шешпарка се групацијата и Ерсте групацијата. Значи, битно е од двете страни да биде групацијата и на тој начин се заштедува околу 50% од провизиите за трансфер на средства, кај картичното работење на банкомати без било каква провизија. Пензиите од Хрватска веќе доаѓаат преку Шпаркасе, од Австрија ќе бидат од 1 април и очекуваме од 1 мај да бидат и пензиите од Германија. Në koktejin promovues, misafirët kishin mundësi të drejt për drejt, të njihen me menaxhmentin dhe të punësuarit e Sparkase Bank në Gostivar dhe të bisedojnë për veprimtarinë bankare, e cila u nevojitet në rrugën e tyre zhvillimore. Aksioni promovues do vlej vetëm për filialin e Sparkase Bank Gostivar në periudhën prej 25 shkurt deri 25 mars 2015.
ndryshe Sparkasse Bank Maqedoni momentalisht ka aktiv prej 16.585 miliard dinar dhe më shumë se 130.000 klient që shërbehen në 27 filiale në të gjithë vendit.